jam undrajote, e ti vargu im. Po pije kafe në barin për bri, i heshtur, i vetëm si nga hera. Në mendjen time mu çfaqet ti, por jo këtë ditë si herët e tjera. Tek cicërime një zogu ndjeva zërin tënd të ardhur nga larg. Me fund kafe në çast e ktheva, që këngën e zogut ta ktheja në varg. E nisa të shkruaj, ashtu, me nga dal. Në gërma t'i kthej cicërimat e tua. E gërmat bashkuru kthy në fjallë. E fjallët këndonin bashk në mua. Zogu rau krat, unë krit në fluturim. Për në folen e ti si për natë. Vargje dhe unisa për shtetim, me vargun dhe mundja ka që pat. Dhe mundja në qast morja ratim, kaloj male dhe dejte për të këti, se kishte vështirë të gjejshë të pi, dhe shtratët të rria për bri. Të shurë të këthe me pami hynore, e më dukesh si san prej mali, dhe unë të prek të ka prej dore, që ëngjëll që Zoti më fali. Ti po fle, po ëndra së len, ëndra shpo bën dashuri, e unë që nga larg të gjeta folen, jam ëndra jote që pram të ri. Ti dashurin vazhdoje me mua, në ëndra që nuk mbarojnë kur. Oh, dreq, mua letra më mbarua, por do ta shkruaj e skalis në bikur. Poezin hynore, ëndruar nga ti, e imje dashuri.